është publikuar raporti policor për javën e kaluar me raste që e karakterizuan gjendjen e përgjithshme në Gjilan. Ndë rastet më të veçanta që e karakterizuan javën e kaluar, zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, ka veçuar atë të klasifikuar si kanosje në Gjilan, ku pas një konflikti verbal mes dy personave, i dyshuari ju është kërcnuar viktimës me një mjet të mprehtë kuzhine. Është raportuar në stacion policor këtu në Gjilan se i dyshimti fillimisht ka pas një verbalisht një fjalosje të ashpër me viktimën, ku ma pastaj ka filluar të kanosë me një mjet të mprehtë që besohet jetë pike kuzhinës. Fatmirësisht nuk është menduar askush në incident, gjërsa i dyshimti me vendim të prokurorit të shtetit është ndarë në mbajtje për 48 orë. Në raportin e policisë së rajonit të Gjilanit theksohet edhe rasti i cilësuar si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm i cili kishte ndodhur në fshatin Livoqi i Ulët në Gjilan. Një zjarr i fuqishëm ka shpërthyer në fshatin Livoqi i Ulët dhe ka dalë nga kontrolli ku fillimisht dyshohet se dikush ka dashur ta ndezë arën apo pasurinë e tij që ka qenë hamullore, do të thonë, dhe zjarri duke dalë as kontrollit e ka përfshi një punëtori në fshatin Livoqi i Ulët, ku kanë aty ka pasur disa makineri të tëra, të cilat sipas pronarit nga deprata që e ka dhënë, të gjitha janë shkatruar. Hashani shtoi se policia e Kosovës po punon intensivisht në zbardhjen e shkakut të këtij zjarri dhe sipas ankuesit vlera e dëmit të shkaktuar në objektin e tyre është e konsiderueshme. Një nga rastet e veçuara në raportin javor të policisë për rajonin e Gjilanit është edhe një rast i klasifikuar si posedim i substancave narkotike në Gjilan. Një siti patrolues nga stacioni policor i Gjilanit ka ndalur të dyshuarin shqiptar shtetas të Kosovës dhe gjatë kontrollimit i ka ngjetur dhe konfiskuar një qese të mbushur me substancë narkotike e cila dyshohet të jetë e llojit marihuan. Një siti antidrogës në Gjilan kanë konfiskuar substancë narkotike ku ka mbërmatjen e saj dhe e njëjta ka peshuar 7.3 gram. Nga statistikat e dala, si pas policisë e Kosovës, për rajonin e Gjilanit, javën që lan pas në përgjithsi ka ndodhur 50 incidente nga ku janë arrestuar 30 persona, ndërsa aksidente trafiku janë shënuar 21 gjithsejt. 13 nga to janë me lëndime trupore, ndërsa 8 të tjera janë me dëme materiale, ndërsa nuk ka patur aksidente me fatalitet. Sa i përket masave ndëshkuese, janë shqiptuar 862 tiketa gjobitëse për vozitësit që në një mënyrë ose tjetër kanë shkelur rregullat e komunikacionit. Të gjitha rastet e raportuara po procedohen në njësitet përkatëse në Gjilan dhe varsisht nga natyra e rastit do të procedohen në gjykatë.